Ой, пошарм, подумала, а? Не на одном пляже балконе. Джуров тега едони пошарм, бедно на кували. О, бедри! Бедри, айде с тобой, айде с тобой. Ба-ба-ба-ба, чапа, бай, тума ме влезе. Ма доли, пикай на мол. Оста хора го я флопе. Ба-ба-ба, о, бедри, о, бедри. А не да каша, а не боли си да шкой. Чаш тома, чаш бо. Чар бай тома, балата шкия бо, стад ма пош. О, бедри, вот да хамбит ме реми тамбит. Хайде ма ректу, хайде. А бедри, ще ме бъдете. Оре, ма чар бъдем ту, бе, чар бъдем. Хокто чар се ме едем, бе, кача ме ге сай, палачо. Dionis, tu betermet. Poți să te vedi al bici. Poți te vede că tu mi-ai mai vidi. Vine. Poți mai. Ești să prins că e futur? Cu e vrăș? Eu po nu grăfiz. Petriul a plăt. Mă uli atomatic. Remina flocă de dos. Hai eu, bravi, eu. Unde? Tu școi în poliții. Poliții, bă, cam e ideu. Da, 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 Të vem polisi. He? Të vem polisi e të vem polisi. Ajde një duro. Polisi. Polisi. Dë gjojiton, po më shkallon, nuk po dalun do të riu në balkon. E kete pru, më kete rëpu, nuk është e thënë që të ketë që t'zi këtu. Më i kutrori, mbaruan pjallët. Një ditë të kamë për të hedhën ty nga shkallët. Për kokë të djallit unë për ty jam betu. Do hashti tru, do hashti tru. Po ka ty t'a boni, aty ku banoni, duhet bashkjetu. Kudo që të shkoni, ju mos e haroni, jetojmë bashkë këtu. Kudo të shkosh, atje këtu, mëso të jetosh me respektu. Gjiton një shtab, si esëm dhe tap në ditë e natë. Mëra ky fat, të t'kem komshi, të duroje sa her zhurma që pën ti. Qudira flor, do dhi në vlor, por më e madhja ku gje plera ta shënsor. U zbret i shkallët, tundet palati, i lëtin gjurmët, por si lopa që lë bajgat. Me njeri tjetri këtu kemi me jetu, po ti s'ke tru, po ti je hu. Po paske që hu, hare more. Koka ty të boni, sa ka bërë gjitoni, qfaj të pata unë. Kishtë të drejtloni, në murë ty kajdoni, dushin ja keshka tru. Shkoj me uan ku, po ku, po ku, nuk jeti zidhje, kur uan ku. Nuk ishte faj, ishte ti, shtëpin ja keshka tru.